Miqë dashuria, kur I kthehemi përsëri në hapësirën e fundit të emisionit Rreze Dielli për sot, për të folur mbi një argument shumë të këndshëm, por I cili mund të kthehet edhe në problematik. Jemi në botën e dietologjisë, kështu që duke qenë se jemi në prag festash, duam që t'ju japim sugjerimet e duhura mbi atë çka është më e mira për të pasur në tryezën tonë. Jam këtu me dietologen Viktoria Naco, e cila do të na flasë në mënyrën më të mirë të mundshme, besoj për këtë argument. Përshëndetje, faleminderit që je këtu. Mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe, është kënaqësi si që të bisedojmë për tema të tilla të shishme, por dhe të shëndetshme. Si ti bëjmë të shëndetshme këto? Dihet që në festa, ne gjithmonë I teprojmë pak gjërat, kështu që duam të dim se kush është më e mira e mundshme që të kemi në tryezën tonë. Kush janë ato ushqime që ne duhet I afrojmë dhe kush janë ato që duhet I largojmë? Atëherë së pari do doja të thoja që nuk do të thot me patjetër, përderisa do flasim për ushqimet e shëndetshme dhe për një tavolinë festive, nuk do të thot që ne duhet të kufizojmë gjëra ose nuk do I lejojmë vetes tonë për të shijuar gjithçka, por thjesht I gjithë për kujdesja ka të bëjë te pjesa e sasisë dhe ndoshta edhe pa kombinimi. Për shembull, do filloj data 31, shumë mirë dozohemi në mëngjes, nuk do të thot që duke qenë se e dim që do kemi një dark ndoshta pak më të ngarkuar se ç'mund të jetë darka jo normale në ditët e tjera. Mirë është ta fillojmë ditën si gjithmonë me një mëngjes të mirë, të vazhdojmë me zvaktet tona, dreka ndoshta do ishte shumë më mirë të ishte diçka më e lehtë. Dhe jo produkte për shumë ushtazore, duke qenë se do kemi mjaftueshëm produkte të tilla në dark. Po pra dhe mund ta fillojmë ndoshta edhe me një supë të lehtë ose me një sallatë. Një, domethënë diçka pak më e lehtë. Si për të mos u ngarkuar shumë, por jo për shembull dhe pa ngrën. Sepse ka ajo... njerëz që kalojnë në ekstremin tjetër, thonë nuk po ha se do han dark. Po, jo ashtu. Domethënë ideja është gjatë gjithë ditës ne të ham si zakonisht konsumojmë, por thjesht masa e drekës duhet të jetë pak më lehtë, duke qenë se darka duhet të më ngarkuar. Dhe në të vërtetë ne do jemi edhe shumë më tepër orëzuar në krahasim me ditët e tjera, kështu që kemi më shumë për të harxhuar, le të them. Harxojmë pak më shumë ndoshta. Si mund të kemi një tryezë festive, le të themi, të duhur? Atëherë po e fillon nga gjeli detit, meqen se është dhe tradita jonë. Që si shmangemi dot. Duke qenë se gjeli detit është mish I bardh, jo me pa tjetër është shumë I ngarkuar në yndyrë, si që mund t'jenë mish I vicit, I gicit. Pra si alternativë është mjaftu shumë e letë. Ideja është forma se si ne do e gatuajmë dhe normalisht sasia që ne do konsumojmë në atë vakt. Pra në rast se ne mund të azjem një ditë më përpara për shembull, ta fusim në frigorifer dhe aty ai do krijojë cipzën e yndyrës. Dhe aty në një formë heqim atë yndyrën e tepërt edhe bëjmë pak më të letë. Kemi mundësinë ta largojmë yndyrën pra. Po, mund të shtojmë pak zvaj ulliri sa për të marrë aromë kur ne duam ta pjekim dhe do jetë mjaftueshëm e shishëm. Lëkurën mund ta pjekim, nuk është nevoja që ta heqim, sepse ruan edhe atë butësinë e tij dhe shijen. E mira është të mos e konsumojmë, sidomos në rastet që kemi probleme me hipertensionin, yndyrat e larta, sepse te ngarkohemi se duke qenë se do jetë edhe darka pak më ngarkuar dhe me ushqime të tilla, të tjera të yndyrshme. Atëherë është mirë të kujdesim dhe të privojmë, si thua, të mos ham atë pjesë. Pra ta gatuajmë, po të mos ta konsumojmë. Ta gatuajmë pak më lehtë, domethënë dhe shumë mirë mund ta shijojmë, është fare shumë I shëndetshëm. Po. Më pas do kaloja pak te mbushja e gjelit të detit që të gjithë e pëlqejmë me përsheshje ose ka persona që bëjnë edhe mbushje me gështenja ose me gështenja me risotto të ndryshme. Po. Atë ka të bëjë pjesë sasisë. Nëse unë e gatuaj me mjaftueshëm gjalp etj., ajo bëhet pak më e rëndë. Po. Tani secila avis ka, si thua, atë recetën e vet dhe po të jetë se I thua hiq këtë, hiq atë, do thotë s'më ngeli receta ime. Kështu që më mirë ta bëjnë siç e kanë qenë së fundi as fundi një ditë festive është dhe nuk pretendojmë në atë ditë festive që me patjetër të bëjmë program për rënje ndoshta, por thjesht të kujdesemi që të mos marrim ose mos të ngarkohemi. Mund të luajmë me sasinë këtu, po, që thatë në fillim. Po, shumë mirë provojmë edhe atë pjesë, thjesht nuk rëndohemi. Për shembull, mund të marrim 2-3 lugë nga risotoja, nga përsheshi, çfarë do që mund të kemi, kështu që ja shtojmë edhe atë gjë pjatës tonë. E mira është gjithmonë kur ulemi në atë tryezën festive është të kemi gjithë pjatat përpara dhe përpara nesh të kemi një pjatë bosh dhe jo një pjatë plot. Dhe në atë moment të fillojmë dhe ta mbushim ne me gjërat që ne kemi dëshirë. Pa. Pse jepet kjo këshill?
Kjo këshilli jepet sepse zakonisht kur ne pickojmë gjatë gjithë kohës, nuk arrijmë të kuptojmë se çfarë sasi ushqimi kemi konsumuar. Nuk e kontrollojmë dot. Nuk e kontrollojmë dhe nga që na pëlqejnë të gjitha ato gatime, sepse normalisht atë ditë kujdesemi të bëjmë gjëra pak më të veçanta. Ose që mund të dua dhe një impenim kohë që nuk e kemi në momentet të tjera të pa. Vitit. Mm-hmm. Dhe kështu që pse jo, duam të provojmë të gjitha. Pra një këshill është të kemi pjatën tonë bosh, mm-hmm. sigurisht në atë format duke patur gjithë gatimet për para, ne do marrim dhe do vendosim në pjatën tonë çfarë do lloj gjëje që mund të na pëlqej. Një këshill është që gjysma e pjatës është mirë të mbushet me sallatë, pra në mm-hmm. tavolinën tonë nuk duhet të mungojnë sallatat e ndryshme. Pa. Sido që të jetë, sido që është fest, sido që është situata, sallata duhet të jetë. Sallata duhet të jetë dhe do të thonë nëse ne vërtet jemi amvista të zonja ose kemi qejf të kënaqim ndoshta dhe të ftuarit tan, mm-hmm. duke përgatitur diçka shumë të veçantë. Për shembull, kur shkojmë në restorante të ndryshme dhe na mm-hmm. servirin ato sallatat me gjëra pak më të veçanta në krahasim ato që ne ham në shtëpi, i shijojmë mjaftueshëm. Të njëjtën gjë të njëjtën gjë mund ta bëjmë edhe në shtëpinë tonë. Një ide shumë e mirë është të përdorim për shembull sallatat jeshile. Mm-hmm. Dhe aty të luajmë ndoshta dhe me shegën, që na jep dhe atë ngjyrën e bukur dhe i shkon shumë tavolinës tonë. Pastaj mund të bëjmë kombinime si nga sallata të pjekura, të zjera, ka pafundësi zgjedhje në format që ne mund të luajmë, por besoj se ajo sallata jeshile me shegën shkon mjaftueshëm. Po. Është e duhur apo? Është e duhur. Pra, tham që gjysma e pjatës tonë do mbushet me pjesën salat, e sallatës, më pas do vendosim pjesën e gjelit që ne dua. Mirë është mos e teprojmë me sasinë, pra ti jemi diku te 100-150 gram, që është afërsisht sa pëllëmbaj dorës, nuk është domethënë sasi e vogël, po dhe në të vërtetë edhe nëse marrim më shumë, do vinë një moment që edhe ngopemi, sepse do kemi gjëra të tjera. Kështu që është më mirë të marrim pa nga të gjitha. Mund të kemi pastaj ose qofte ose varietete të tjera mishi, gatime të ndryshme, mishra është ndryshme. Mishra të ndryshëm. Një ide shumë e bukur është për shembull, meqense në shumicën e rasteve gjeli i detit përdoret kryesisht për vitin e ri, një alternativë shumë e bukur për kishlindje do ishte të përdorim për shembull mishin e lepurit, që është dhe shumë i shijshëm. Dhe mishi bardh, edhe ai ka një gatim në shijesh, si veçant, po. Në shijesh goxha i veçantë dhe mund të bëjmë shumë gatime të ndryshme, të cilat do japin një shije pak më të veçantë. Dhe diçka që një larmi, le të themi, nuk do mbetemi tek e njëjta gjë. Po, edhe sidomos për ata persona që bëjnë dhe që të dyja festat. Edhe kështlindjen dhe vitin e ri. Po. Tani, përsa i përket pjesës gatimeve të tjera për produktet e mishit, mirë është për shembull të kujdesemi të marrim, nëse do bëjmë për shembull qofte, do ishte mirë të marrim mishin e viçit, po jo me shumë yndyrë, pra të zgjedhim ato pjesë që nuk kanë shumë yndyrë. Që nuk janë të dhjamura, pra vetëm të tulta. Të dhjamosura, nëse nuk i skuqim, atëherë evitojmë gati 30% të kalorive, mund t'i gatuajmë në formë tjetër, ndoshta të pjekura, dhe do jem vërtet shumë të shishme dhe më të leta, sepse në të vërtet kur ne abuzojmë me pjesën e yndyrës, thasasia është e madhe, në fund të mbrëmjes jemi shumë të ngarkuar, shumë të fryrë, dhe nuk është se kemi arritur vërtet të shijojmë gjithë ato gatime të mrekullueshme që kemi përpara. Pra sekreti është që ne mos të ngarkohemi, sepse edhe shpeshherë edhe mërzitemi më pas ose nuk jemi fort shumë mirë për të vazhduar edhe më pas. Të vjen keq thua te prova në fillim, pastaj nuk vazhdon dot më. Po, pastaj një tradit tjetër e jona është edhe sallata ruse që do mjaftu shumë kohë për ta gatuar. Edhe çdo vit është sikur e pashmangshme në tryezën e vitit të ri, fund vitit, pra. Shumë. Tani këshilla ime është që nëse ne vendosim të bëjmë sallata ruse, është më ushqyeshme, por varet nga me çfarë ne e bëjmë. Nëse marrim të blerë për shembull, pjesa e majonezës, tani majoneza përbërja e saj është kryesisht vaj, veza, dhe pjesa, si më them unë, abuzojnë shumë me pjesën e yndyrës, kur është e gatshme. Edhe duam të kalojmë pak nga pjesa e mishrave tek të ëmblat, folëm pak për larmin e tryezës, për sasinë e kufizuar që ne duhet marrim, megjithëse gatimet janë të shumta. Kur ndalemi tek ëmbëlsira, sigurisht që ajo që na shkon mend e para është baklavaja, që ne përqindja më e madhe e familjeve shqiptare nuk është mangin dot, sepse është bërë një gjë e përvitshme apo jo. Çfarë mund të themi për këtë pjesë? Si, do me thonë, duke qënë se është një mbëlsirë mjaft tradicionale, ajo që do doja të theksoja pak është pjesa e
Tani çdo anvis ka format e veta për ta gatuar, domethënë se kemi variacione të ndryshme, nuk mund të fillojmë dhe të themi që hiq pak atë gjalpin e tepërt ose mos i hidh shumë marra ose bëj. Ose jo shumë vezë. Po, sepse në të vërtetë do mbas shija që çdo anvis do. Këshilla ime është që duke qenë se pjesa e fundvitit është kur ne bëjmë sasi shumë të madhe, se normalisht brenda një dite, dy dite ne nuk arrim të ham të gjitha ato. Ideja është mos bëjmë sasi shumë të madhe, edhe pse mund të jetë një bëlsirë shumë e mirë, se nëse bëjmë sasi shumë të madhe, atëherë do e konsumojmë për një kohë shumë të gjatë. Të mundohemi të bëjmë felat pak më të vogla, sidomos për pjesën e darkës që jemi dhe shumë të rënduar, dhe për gjatë ditës festive është më mirë të mos jetë si vakt kryesor, pra jo direkt pas drekës. Duke qenë se kemi konsumuar një, si thuash, vakt mjaftueshëm të madh, mirë është të jetë kryesisht si mes vakt, ndoshta edhe me një Po ja kemi ton mbas ditë. Po shohim një pamje tunduese baklavaje në atë formën e vetë yllit që e presim në përgjithësi, edhe kjo është një çike pa rezistueshme, po që si t'ia bëjmë që Jo, të gjitha duhet të shijojmë. Mos bëjmë një bomb kalorike. Të gjitha duhet të shijojmë, por thjesht do pak më shumë kujdes te masa. Tek masa, po. Dhe besoj se festat për të shijuar janë dhe jo për të trembur nga ushimi, për kundrazi. Ka ndonjë alternativë tjetër ëmbëlsire për vetë baklavas? Të dihet që baklavaja është e rëndë, ju thatë arat, gjalpi, sherbeti. Shiko, tjetër gatim që përdorin shumë është pjesa e edhe kadaifin e përdorin mjaftueshëm. Tani kanë filluar përdorin dhe kekra me panetonen, do më thënë varitetet të... Ka variante larmi, po. Larmi, pak a shumë të gjitha ëmbëlsirat janë një qikë më të rënda. Ëmbëlsira ëmbëlsirë është, do që tjetë. Po, ndoshta në një krem karamel mund të thoja që deshte diçka pak më e letë, po prapë se prapë, unë thëmë mirë të shiojmë atë që ka tradit familja e unë, dhe t'jemi pak më të kujdesim të masa, dhe normalisht kur të rikthehemi në ritualin tonë, të fillojmë, duke qenë se kemi abuzuar pak, t'i ulim pak për masa dhe gjithçka do jetë në rregull. Pra është diçka që është e korrigjueshme, është e rregullueshme. Po, nuk është problemi një ditë, dy ditë. Absolutisht, nuk është të thonë se dy ditë të vitit do na shëndoshin, përkundrazi. Dhe nuk pretendojmë që ato dy ditë ne të dobësohemi. Përkundrazi, ato ditë të mirë mbahemi dhe të shijojmë festat. Kjo është këshilla ime. Po vetëm dy ditë ama. Jo vetëm dy ditë. Po pra, dhe prandaj të gjitha anvisat të mos bëjnë, domethënë, gatime pafund, duke qenë se ngjelen në frigoriferin ton për një kohë shumë të gjatë dhe nuk i shijojmë sepse edhe bajatosen. E humbasin atë freskinë, si që janë të gatuara për një ditë. Dhe gjatë gjithë ditës më pas konsumojmë të njëjtat dhe të njëjtat gjëra dhe bëhet edhe pak e ngarkuar nga ana kalorike, por edhe mërzitshme, do të thoja. Kështu që më mirë pak gjëra të shijshme dhe festojmë të gjithë këndshëm. Faktikisht, kur ne flasim për tryezën festive, i referohemi kryesisht atyre që gatuajnë në shtëpi, sepse festohet në lokale, në restorante, por gjithsesi menuja mund të zgjidhet apo jo. E kemi në dorë që të mund të jemi selektiv në ato që konsumojmë, apo jo? Po, dhe prandaj ajo është pjesa që thash, më mirë është të kemi për para të gjitha dhe pjata jonë të jenë boshë, edhe ne të zjedhim qëfar nga ka zënë syrin, do shta, ose dhe me të shka më të le dhe jo shumë të ngarkuar që mund të nga ketë gatuar e zonjë shtëpisë. Mirë, Viktoria, unë falenderoj shumë për këshillën që na dhe, sepse janë momente delikate ku kemi nevoj për orientim. Unë të uroj gëzuar dhe besoj do të ritakohemi përsëri në biseda të tjera për të ndihmuar gjithë ata që na ndjekin në lidhje me mirë ushqyerjen. Faleminderit dhe gëzuar. Gëzuar festat edhe nga unë. Mirupafsh. Miqtë mi, dhe unë ju falenderoj që qëndruat në këtë hapësirë tonë. Ju përshëndes dhe ju falenderoj që na ndoqët edhe sot.